Përshëndetje, unë jam Edmond Luka, i mësuesi matematikës shkolla nëntëvjeçare Lushkola Barbush. Sot do të bëjmë disa ushtrime për përforcimin e njohurive në faqen 276. Ushtrimi numër 1. Gjeni koeficientin këndor të drejtave që kalojnë nëpër pikat. Kërkesa A. Pika e parë ka koordinatat 2, 5 dhe pika B, pika tjetër ka koordinatat 6, 7. Kërkesa B. Pika e parë ka koordinatat 2, -3 dhe pika e dytë ka koordinatat -2, 6. Për të gjetur koeficientin këndor të drejtave që kalojnë nëpër dy pikat, kemi thënë koeficienti këndor i një drejtëse me ekuacion ax plus b është a-ja barës me y2 mbi y1 pjesëtim për x2 minus x1, ku y2 dhe y1 janë përkatësisht ordinatat e pikës së dytë dhe pikës së parë, ndërsa x2 minus x1 janë përkatësisht apshisat e pikës së dytë dhe të pikës së parë. Duke kryer zëvendësimet, në rastin e parë kemi y baraz me 7, pra y2 baraz me 7 dhe y1 baraz me 5, x2 baraz me 6 dhe x1 baraz me 2. Duke kryer zëvendësimet kemi 7 minus 5 pjesëtim për 6 minus 2 është 2/4 që theshtohet 1/2. Kërkesa B. Përsëri e njëjta gjë, pra do të përdorim formulën y2 minus y1 pjesëtim për x2 minus x1. Dhe duke kryer veprimet, pra edhe një herë y2 është 6, y1 është -3, x2 është -2 dhe x1 është 2. Duke kryer veprimet kemi 6 minus -3, pjesëtim për -2, -2. 9 pjesëtim pra 6 minus -3 që bëjnë 9, pjesëtim për -2, -2 bëjnë -4, dhe kështu i bie të jetë -9/4. Ushtrimi numër 2. Paraqitni grafikisht drejtën me ekuacion x minus 3y baras me 6. Në fillim, duhet të gjejmë mënyrën se si do ta ndërtojmë këtë grafik. Grafikët e kësaj forme, ax plus by baraz me c, i kemi ndërtuar duke gjetur pikprerjet e këtyre grafikëve me boshtet koordinative. Në rastin tonë, ne do gjejmë pikprerjet me boshtet koordinative të drejtësës me këtë ekuacion, pra duke marrë y baraz me 0 për të gjetur pikprerjen me boshtin ox dhe x-in baraz me 0 për të gjetur pikprerjen me boshtin oy. Pasi të gjejmë pikprerjet, do të vendosim në sistemin koordinativ dhe më pas do të bashkojmë një vit të drejtë dhe ajo do të jetë edhe grafiku i drejtës me këtë ekuacion. Zgjidhje. Siç tham, do të gjejmë në fillim pikprerjen lidhur me boshtin ox. Marrim y-in 0. Duke kryer zëvendësimet në këtë formulë, kemi x minus 3 herë 0 baraz me 6. Kështu gjejmë x-in. X-i baraz me 6 dhe y-i 0, pra i takon të jetë pika A me koordinata 6, 0. Kalojmë në kërkesën në rastin tjetër, pra të gjejmë pikprerjen në lidhje me boshtin OY. Në këtë rast do të marrim x-in 0. X-i 0 dhe zëvendësohet në formulë x-i 0 dhe 0 minus 3y baraz me 6. Për këtu mund të gjejmë y-in dhe y është e barabartë me 6, pjesëtim për -3 është e barabartë me -2. Pikprerja e grafikut me boshtin OY është pika B me koordinata 0, -2. Tani nuk na mbetet gjë tjetër veç se të ndërtojmë grafikun e këtij
pra grafikun e drejtës që ka këtë ekuacion. Ndërtojmë sistemin koordinativ dhe vendosim pikë prerje. I bashkojmë pikë prerjet dhe kështu kemi. Pra, pikë prerjet janë pika A me koordinata 6, 0 dhe pika B me koordinata 0, -2. Ushtrimi numër 3. Gjeni koeficientet këndor për secilën nga drejtësat. Kërkesa A, y baraz me 2x plus 9. Kërkesa B, y baraz me 7 minus 3x. Kërkesa C, 3x plus 6y baraz me 12. Dhe kërkesa D, 2y minus 5x baraz me 15. Dhe të marrim ekuacionin e parë. Në fillim, duhet të kemi parasysh që për të përcaktuar koeficientin këndor të një drejte, duhet ta kemi në formën y baraz me ax plus b. Dhe koeficienti a para x-it është koeficienti këndor i drejtës. Në rastin ton, ky ekuacion është i formës ax plus b, pra ku koeficienti a është 2. Në këtë rast, mund të themi që y baraz me 2x plus 9, a-ja pra koeficienti këndor është 2. Kërkesa B, y baraz me 7 minus 3x, pra koeficienti këndor është koeficienti para x-it, përsëri është e kemi shumë të thjesht, pra direkt duke gjetur koeficientin para x-it. Kërkesa B është pra a-ja baraz me minus 3, sepse minus 3 është koeficienti para x-it. Në kërkesën C, ne duhet të bëjmë shprehjen ose kalimin e këtij ekuacioni në trajtën y baraz me ax plus b. Prandaj kemi, shkruajmë ekuacionin 3x plus 6y baraz me 12. 3x-in do ta kalojmë nga ana e 12-s, por me shenjë minus. Prandaj kemi 6y baraz me minus 3x plus 12. Duke pjesëtuar anë për anë, pra me 6, për të nxjerrë anën si pjesëtues, kemi y baraz me minus 3/6 x plus 12/6. Y baraz me minus 1/2 x plus 2 që del nga raporti 12/6. A-ja është e barabartë, pra koeficienti këndor është i barabartë me minus 1/2, sepse kaq doli koeficienti para x-it. Kalojmë te kërkesa D. 2y minus 5x baraz me 15. Përsëri e njëjta gjë. 5x-in do ta kalojmë nga ana e djathtë për ta shprehur ekuacionin e drejtës në këtë formë, y baraz me ax plus b. Dhe kështu kemi 2y baraz me 15 plus 5x, ose 5x plus 15. Duke pjesëtuar të dyja anë me 2 në mënyrë që të veçojmë y-in, kemi y baraz me 5/2 x plus 15/2. Pra, koeficienti këndor para x-it është 5/2, pra që i takon të jetë koeficienti këndor i drejtës. Kjo ishte edhe kërkesa D. Kalojmë tek ushtrimi 4. Zgjidhni grafikisht sistemin e ekuacioneve. X plus y baraz me 5 dhe x minus 7y baraz me minus 7. Përsëri, sikurse pam ushtrimin më përpara, përsëri ne do të përdorim pikpërerjet me boshtet koordinative për të ndërtuar grafikët e këtyre drejtave. Në rastin ton, në rastin e parë, pra do të marrim pikpërerjen, pra do të gjejmë pikpërerjen me boshtin OX dhe do të marrim y-in baraz me 0. Duke kryer zëvendësimet kemi x plus 0 baraz me 5 dhe kështu x-i baraz me 5. Pikpërerja në lidhje me boshtin OX e drejtës me këtë ekuacion është me koordinata 5, 0. Gjejmë pikpërerjen me boshtin OY. Do të marrim x-in baraz me 0. Kryejmë zëvendësimet dhe kemi 0 plus 5y baraz me
5. Ypsiloni baraz me 5 dhe kështu kemi pika B, pra pikprerja në lidhje me boshtin e O ypsilon e drejtës me ekuacion x plus ypsilon baraz me 5 është pika B me koordinata 0, 5. Kështu gjetëm dy pikprerjet për drejtën me këtë ekuacion. Tani do të kalojmë tek ekuacioni i dytë. Për ekuacionin e dytë kemi x minus 7 ypsilon baraz me minus 7. Do të gjejmë përsëri pikprerjen në lidhje me boshtin e OX. Në lidhje me boshtin OX do të marrim ypsilonin baraz me 0 dhe kështu kemi. Në vend të ypsilonit do të vendosim 0 dhe x-i baraz me minus 7. Pikprerja në lidhje me boshtin OX është në koordinata minus 7, 0. Tani do të gjejmë pikprerjen në lidhje me boshtin OY. Në lidhje me boshtin OY do të marrim x-in 0 dhe do të gjejmë ypsilonin. Duke zëvendësuar x-in 0, atëherë kemi 0 minus 7 ypsilon baraz me minus 7. Duke nxjerrë nga ana tjetër minus 7-ën si raport, kemi ypsiloni baraz me minus 7 e 7 është e barabartë me 1. Pra pikprerja në lidhje me boshtin O ypsilon e grafikut me ekuacion x minus 7 ypsilon baraz me minus 7 është pika me koordinata 0, 1. Tani nuk na mbetet gjë tjetër veç se të vendosim në sistemin koordinativ të 4 pikprerjet. Vendosim 2 pikprerjet e para dhe më pas 2 pikprerjet e dyta. Duke bashkuar këto pikprerje njëra me tjetrën, pra të parat dhe pastaj të dytat, ne do të marrim 2 grafikët e përkatësisht ekuacionit të parë dhe ekuacionit të dytë. Kështu, pasi ndërtojmë grafikët, kemi këtë pamje. Pra, pika A me koordinata 5, 0, pika B me koordinata 0, 5, pika C me koordinata minus 7, 0 dhe pika D me koordinata 0, 1. Vëmë re që këta dy grafik, pra pasi ndërtojmë grafikët dhe pasi bëjmë zgjatimet e këtyre grafikëve, vëmë re që këta dy grafik priten në një pikë që unë e kam shënuar me E. Dhe pika E ka koordinatat x-i 3.5 dhe ypsiloni 1.5, pra siç dallohet në figurë. Duke shkruar këto koordinata, pra x-i 3.5 dhe ypsiloni 1.5, mund të themi që x-i pra 3.5 dhe ypsiloni 1.5 janë zgjidhje e këtij sistemi ekuacionesh. Ushtrimi 5. Gjeni funksionin e anasjellët të secilit prej funksioneve të mëposhtme. Kërkesa A, x-i shkon në 5x. Kërkesa B, x-i që shkon në x minus 8. Kërkesa C, x që shkon në 6x minus 4. Kërkesa D, x që shkon në 3x minus 5 pjesëtim për 2. Kujtojmë makinën funksion. Pra, në qoftë se kemi 5x, do të kemi pjesëtim për 5. Pra, sepse shumëzimi me 5 është veprimi i kundërt i pjesëtimit me 5. Për kërkesën A do të kemi x që shkon në x e 5. Pra, x-i pjesëtohet me 5 në këtë rast, sepse në rastin e parë shumëzohej me 5. Në rastin B, x-i shkon në x minus 8. Pra, këtu do të kemi nga x minus 8 do të kemi plus 8. Pra, x-i që shkon në x plus 8. Ju kërkoj ndjes, pas kam bërë një gabim, pra kjo është 8. Atëherë një sekund. Kjo është 8. Është numri 8. Pra. Vazhdojmë me kërkesën tjetër dhe kjo është kërkesa C.
Kërkesa C thot x që shkon në 6x minus 4. Kemi parasysh makinën funksion. Në fillim, x-i shumëzohet me 6 dhe më pas i zbritet 4. Në rastin e kundërt, në fillim do t'i shtohet 4, pra x-i do t'jetë x plus 4, dhe më pas do t'i pjestohet me 6 pra veprimi i kundërt. Pra x-i shkon në x plus 4, e gjitha pjestim për 6, sepse pjestimi me 6 është veprimi i fundit që kryhet, sepse në rastin e parë ishte veprimi i parë që kryhej. Kalojmë tek kërkesa D. X-i që shkon në 3x minus 5 pjestim për 2. Kujtojmë rrallën e veprimeve. X-i shumëzohet në fillim me 3, i zbritet 5 dhe më pas pjestohet me 2. Në veprimet e kundërta që do të kryejmë, do të kemi një shumëzim me x, pra që i bie të jetë 2x, më pas do t'i shtohet 5, pra 2x plus 5, dhe pjestim për 3. Pra, x-i 2x plus 5, pjestim për 3. Kjo ishte edhe zgjidhja e ushtrimit 5. Kalojmë tek ushtrimi 6. Y është në përpjestim të drejtë me x-in. Nëse x-i baraz me 12, y baraz me 8. Gjeni y-in nëse x-i baraz me 15. Zgjidhje. Kemi parasysh që funksionet përpjestimore kanë formën y baraz me k her x. Në këtë rast, ne kemi një funksion përpjestimor, ku y është në përpjestim të drejtë me x-in. Për të gjetur koeficientin e përpjestimit, do të pjestojmë. Pra, në qoftë se y baraz me k her x, atëherë x-i do të jetë dhe atëherë k do të jetë e barabartë me x pjestim për y. Duke kryer veprimet, pra dhe zëvendësimet, y baraz me 8 dhe x-i baraz me 12, k-ja do të jetë e barabartë me 8 e 12, pra y mbi x, dhe k-ja do të jetë e barabartë, duke kryer thjeshtimet, do të jetë e barabartë me 2 e 3, pra duke pjestuar me 4 të dyja anët. Forma e ekuacionit do të jetë y baraz me 2 e 3 x. Tani ne na duhet të gjejmë y-in nëse x-i është 15. Në vend të x-it vendosim numrin 15 dhe kemi y baraz me 2 e 3 e 15, pra 2 e 3 her 15. Y baraz me 2 her 15 që bën 30 pjesëm për 3 bën 10. Kjo ishte edhe ushtrimi 6 dhe këtu do ta mbyllim edhe të temë mësimore. Ju përshëndes.